Në varrët i temat saktume, nëse e shohim dikon ashtë që i ka punë kjeqë, nëse shka dhe kohë, kitë komendit janë të mira. Nëse e shohim një ushtar tonin, për shembull që ka mejt kjeqë, kitë komendit i ka të mira, për nëse e shohim një që i ka pare, kitë e shohim. Ta jo është nështë pak ma e keqja, për arsye që jo gjithmonë dhe më konë dikush mësë me pasë që ti me dojani, s'ka shkën një majë, s'ka ish punë. Nëse filan fisteke ke kushkaj, që është një politikan pas ka vjell, ja po kur mos ja qitë votën, që ndenoje me votë, a vëtën që s'ki nevoj mja shabë, dhe nëse diçka që ka bëhaj s'ki votë, edhe diçka që më balansu senën. Mirë mja ka dhuë edhe hajni që ka bëha, ma jo, dhe më thonë mja qitë pështë ato që është. Që që, më thonë, jena si popull jena human për gjithësi, që që zote që ajo është e mira, dhe më thonë, jo veç tash, për gjithmonë jena konë, gjithmonë. Dhe më thonë, prej edhe nashta kur vetën se moj men, dhe më thonë, sene që e kom lëzuhu e që kom njëtë, më thonë, që gjithmonë jena konë si popull human, që e kena dash një tjetër, në e kena një mund një tjetër. Jena konë shumë atë lidhën, kena pas nashta pare ma pak, po kena pas dëshni ma shumë. Kena pas shpia ma dvogra, po kena pas mësafir ma shumë. Ta që kena shpia të mëdhaja, kena pare për sësë që na vjen dikush. Dhe po me kërsi dikush në tiri, a ke tiri, a ju të pri dikën, dhe më thonë, nuk e dim, dhe më thonë, kështë të në ardhë. A për para ka shkri dhidja, ke dojlja ke qëtë derën, a është migja, doja, halla, tezja, a këshia, dhe më thonë, nuk u kondi që kam për mund që ditë. Ta që kushtet jenë shumë atë mira, krejti kena, ta shpa dalim, jenë shumë atë mira, shpijet jenë shumë atë mira, po nuk kam mësafer. Për para kena pas shpijet e vo, ka një dhomë dy, kena pas që ato jenë mbush plot. Ta shtu bëshije që diçka të më dhoni para Ahmeti ka u, po që do qoftë shqyqyrë po tomë prapë të prapë që jemi këta që jemi. E mirë është që me pas frikë Zotin, kërë ki frikë Zotin, kitë pun t'i ki në regullë. Dhe besoj që me lejnë e Zotit edhe vindu shimet e mira në këtë venë. Këtë do mos për gjeneratat e reja.